U hap telefoni. Lundër. Miksej! Çka jam? Ah, Me kom kapital. Ju lajë së rejtë, Ah, ti që. Po të Eli. Pa të Eli Plano, pa të Eli Billy Eilish. Bon, po, në gji. E kom dit. Se je. Pyet, pyet, pyet. Edhe këto, këto me... Bravo. Këto me gjilponin shumë të qia. Kush drejt? Dora gjatë. Julla vetë me orë, by the way. Fun. Jo, vetë, jo, jo. Seriozisht, tha prit më se po vi. Hell no. Kjo bregore. Jo, me që diçka po të na... Të me dojë. Jo, jo, s'është as për ata, po... I ka të tripa që s'pja fill ka një njeri. Po, momentalisht, nobody's feeling shit. S'po mundesh me kesh me zërë. Klod, a tregun që ma herët i tha Lëndrimit Klod, Klodi rregulloi mikrofonin për shkak perikës. Jo, pra mungojnë shumë këto provo. Po, shumë qetësi. Po dalin, Po e ma, di Pa, çka? që shumë dalin. Muzika. O, vaj ma, panon aq shumë i tonë. A di cilën shumë, vaj ma? Katerosa Kuak, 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 vetëm katerosa besërish. Vazhdon deri në Liros. Kur kryet thonë Kuak, kuak, kuak. E, kështu, kështu. Tum, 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 tum. Rëmi që që si pa po. A ka mundësi kur ta shohësh me volaj? A ka mundësi kur të në ditë të dy? Jemi vetëm më pa sy në sy. Më madh, Tu ka shumë njerëz, Shumë unë pak vetëm ty temperaturë. po të shoh. Tu ka shumë njerëz, unë vetëm ty po të njoh. Tu ka shumë njerëz, po jo nuk është problem. Diçka e madhe, vetëm për ty po vjen, po vjen, po vjen. Gadale! Po vjen, po vjen. Gadale! Po vjen, po vjen. Një. Po të dash me kon ma me pasion. A ko mundësi ma demonstruar të sjelin krokodil? Ja kallzova lomën. Po, da vesh, e kena kështu. O, kry, qoka me. Ka dhe që na gjytë për tu. E duke më gjithë lodit për miti, lo pa urëzu. Ti vetë të tha me murzu. A i zonë që Po. Po të kemi të mos më Po. Po të Edhe urëzova. po ke publik. A mo ju e krytit performancën më thonë. Kështu të final performance e krytit. Besoj. E, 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 mo. Ma se s'po të vesh ti kokën. Jo, klub të gjata. Na i rriti edhe mos fikti as edhe një motor. Nuk ka njeri që s'do me iki, baby. Po, e që shumë të kash. I feel bad. Fjoll! A je mirë? Po më rrijët. A ki nevoj për najsen? sen? Unë s'kom nevoj për sen, kur. Unë jam mësu me najtë edhe vetë. A mundi me najtë vetë najherë? A jo, veç me njerëz jeni mësu. A? Jo, për të mirë të me. A është keq me najtë vetë ka njera? Të lutem kontrolloje mikrofonin. Fjoll për të mirë të Veç për të mirë po thonë. Kjo problemi është. Po ta kur gjone, po dalë vetë, po eci, qa me bo ton kjo hapësire madhe? Nëse dikush të pyet a je mirë, mos e merr për keq, o fjolla. Pak tendencë, veç me drejt. Po a je mirë, unë e mirë, jam mu kon keq vi... Ja, ti ke tipi që shkon në punë sa. Si jam mirë, a, jam Ti nuk nisi. je tipi që ankohet nëse është keq, emocionalisht. Ti nuk e shfaq. Që thash për thënë. Ti. Ha. Ashtu ashtu. Ti nuk lyp ndihmë. Mo mos mi tek topat. A, e hongre. E hongre, tu ngul, ha! Ej, kuku none jemja. Jo, në veç pyta se mu do që s'po të rrijet edhe e ki kështu pak boring. Mu konë mos me mu nejtën, unë e kisha shku më ti. Unë kisha shku që ato dy të të para. E pra unë me fjollë ka unë nise? S'ban ka shumë vrëll me pas për mi marrë në këtë situata. Se, po, që ngëm, e keni marrë një zanat, o burë, o vlla, qysh mi u thonën, veç e lëshoni ka një lavë, vizi, vizi, Da. si, me Jo, të sku pak. Jo, s'të kisha thonë. Te jo, Klodi, me ty s'kam kur gjo. Klodi ma jo. E ti ki qef ka Unë e ka pak tu, ama... E une? A pe ti Edhe më ti ti ki, ke, edhe ti ka pak. Ky i ka tëmja, ky i ka tëmja. Si falon tish ato i zemë. Ky i ka tëmja, edhe Klodi, nëse ta lëshon, ta lëshon ëmël. E unë e ju. Pa, Hey, high five. tëmja. Kjo, e sheku që falon ti. Edhe, cila tesha? A më dhe, a më le djama net. Ka lidhje me tesha ti palojnë, kush mundet ajtë, do me thonë ajo. Ku i palën një lash aty të ka zënë një atë Versace se ki pa ma më sy. A? Mo, jo në atë. E shes vintage, Edhe fustani që e pa të veshëm rajtë. vintage pieces, a disa lekun e bojmë. Që ata me gjyja këtu. Ja, si e pi kërkojna. A, po ne e marrim, a këto është esenca. Ku që mos del. Esenca është kush e ka veshën, s'ka Po për që ata, rëndësi është. imagjinoj me shit diçka që ka vesh Fjolla Morina. Vintage piece që ka vesh Nankand. kjo. Ha, po i pore. Në kand. E ngëm. E, kushtrimi ka qef ka pak, po kushtrimi A ba më të thoni gjo Fjolla? ë, u infektu pak, po se nuk është. U infektu. Edhe i Po, thojsha. U infektu Po, pak. unë veç që tu të kom pas, ta isha mos pa hire. Një infektu pak se nuk je që ashtu. E di. O, i fek. Zemrën e mirë e ka edhe kjo. A mu po edhe me jam i të hatri, mu po Edhe me jam të i hatri kthyshëm. kjo. Je i kthyshëm, je po, a din qysh? Amo, une, une u Po çudita se ke... pel, pelshon fjallën, ta naj, po nalësh, po menon, po menon, po menon, po s'do të me menu kaq shumë, se ashtu blok, po Që bllokohemi. të sen e kom pas gjithë. Qa, S'muj me ndru. qa Që s'më? masi të lëshoj fjallën që menona shumë. E myti Hygel ta Jo, jo, edhe para se me lëshu, po menohesh, po menohesh, po menohesh. Ka Jo, një herë është këtu jo, veni, Duket që ashtu se s'është. Vetë djemë. Unë veç tash, Çdo dy të fjallë, çdo të fjallë, Jo, çdo po. të poshtë, më poshtë, më poshtë, më poshtë, më poshtë. knaqë. A mos jo, po- Edhe unë jam knaqë, e pse s'po bën bres për shoqe? Jo, po me pak hatri që po më shtin lis me kategori me kushtrimin. Që the edhe Qa po do me thonë me këtë fjalë kategori, kjo kategori, kjo, hajde. A, se qartë me Ti kishe Apo po ke të me një kallzu qartë Kur çka. të mësun ti punë, gjatë, kur? Jo. Dhe vena një kund s'ta kam mësu, një provokim për meje. Ej, Rri mirë. rri është për të thënë. Rri, Nëse, me Klodin po ka thënë që e ko mirë, Lëndrimi po thotë i ka të mlaj. Unë s'ka me Klodin, kur gjasë milionin, S'ka pas këtë fillimit. Po, unë e di çka kemë Kom se. shumë raport okej, Po jo, dy a din- Kushtrimin pak infektimin e ka se i hekës, Jam të fillu me Me mendu që kalimin e Toni mund të kohës. ketë drejt. Veç ja ka nisë me mu hek, Me unë jam kalimin. shtash në fazë të fundit. Na, shta. infektimit. Apo pasoja të ndukshme. Mo, Toni më efekt. infekto se ashtu natural dhez ma shumë, ngëm të Atë, lumt. ngëm Faleminderit, ngëm fjollën. Mos u stopa, a din qysh se ma herët edhe Arditit i thash, thash unë e thash, e jetoj jetën, mos të kesh brek qërknina, Ka dalë më ti fare. Une, e devjova une. E shijoj Jo, se ke s'du faja. me met çdo sen dhe më herët që jina mu la jina për vetë, jo për mu reklamu e kësi sen e tripa. Pse, a din pse nuk du me met pen kur gjë, e du me shiju që s'ka. Edhe në osani na me thonë, ku, ku, pse nuk e kum bo, në qëto? Për qëto, Fuck! A Ta përdet? shash dorën, Që ta edhe e halal kena kjo, thonë se prej kjo është ditës. gjaja që unë e ky, kena thonë pri fillimit, pa Edhe, shas zotën. Du I nesër me like dalë, it, me dalë me kjo një më pëlqen. pishman qëto. Nuk du. Bravo, Fil. Që shumë me jetu. O ti nice, krejt, po po kapësh për të O, kopna se po është situata, ndëgjoni kënena, veç pak. Veç pak se të Këshërëm çfarë tem, çfarë muhabeti t'mirin ato e bo. Edhe është e vlefshme, edhe është e mirë, pa marrë parasysh ku jena, jena në jacuzzi, a jena këto, a jena të log. Është muhabeti i bukur. Ka, A mundem me ta maj çadrën? jo, s'ka nevojë. Edhe po du me thonën se ma hupe se te si të kiterikë. Se e ka shtë bëme, se ka pas pëlqeni këtë. Jo, ngam që a problemi. Problemi është se kur po bëhet që kjo lluga, që po ja nisin me folë të tonë, kejt po shkojnë një ritëm. Edhe të naj nuk po din qa me ngu. Edhe kur gjë nuk po bëhet. Asnjë sen, që ngëje fjollën që po të thotë, kur gjë s'po bëhet. Ta garantoj që edhe jashtë, katastrofë jena të dalë, të rshit. E për që ata po largona, e po iki, po shkoj në aton e në kiton. Apo ma kuptoni tash ti botën pak? Te i dikon. Te i dikon? Qyre se ka këtë. Mos e kom sakt. Edhe sot kur kem Ushtrem, foli për mirë. Ken ty Vallaj. zhvillu katër debate Ani pra, a kallzëm pra te pjesa, te pjesa kur krejt dojnë mu kënaq, që shpo thu ti, Po. që s'dojnë mu përfshin asnjë Jo. sen, edhe vjen ti, edhe dukesh tendencioze. A di pse dokna? Pse që kjo po më pengon, se qërom, na për njëri tjetrin fjalë, që varet që shi thu ti fjalët edhe në çfarë mënyre. Që këto e ka provoku, bro, është fakt. Po, mënyrën Unë e kam po. Nga, po, po, ai më provokon, kështu ma jo ka te bo. darka, jo te, Kështu. jo te darka Kështu ma ka bo, që kishte po dalë unë me E ka knu. pas sfidu pak me nxehtë, e di që Edhe ka e shfrytëzoj temperament, këto, me mënyrën e shfrytëzoj tina, këto për me që unë, ai unë ja di kopilin Çka më atina. shfrytëzoj mu? Amo, Pret bre kushtrem se je tu gutën. Po, po të ves, mos moj. kce, mos kce, ngo. Mos kce, se me njerë dik, si, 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 si kcen me nën që për kesh mi thëmë. Bro, si herë. Zoti ma. E ka bu me qëllim me boni. Atë ftyrën që e ka Pse? A bëden? Ma e di që boni. kjo është temperamenti që nuk e kanë qejf ato. Edhe kjo s'kujton. Amo, një gjo, fjo. Ja jo, ja jo tina. Diva, eksplodim fill. Ama, o, ja, Unë e po di ku po do me dalë ti, ama nata e vitit ri, nëse nuk e ban tjetri, ban e ti, ndaloj e ti debatin, apo kupton. Vetëm për qef Vish për nati, grupit. vish me nejke që nuk i Se ti nuk nështë bëj ti zone. nështë Po ti desha kështu ja ban ti qefin, desha moj mja prish fjoll. ati, por realisht i krejtve na prish. Po vetës mas pari. Se na nuk deshim as ty me të panë qatë gjendje, se u prish ke harmonia, o vlla. A ke pa, a bëm me ta thoni gjë? Ti për shembull atë natë, je kanë pak jashtë vetes. Që na Shumë shekin valla jashtë vetes o konë. Unë e them pak që është isha shumë je konë. Ama e ka lypa, jo, nëse... Shër pak, këto, se cili banor me pas dash me ta shfrytëzu situatën, për shembull, një moment që ti e ke dobësie, për me qitu jashtë vetes e kish bë. Besom që secili këto e ka respektu Po ai s'u momentin. qiti mu jashtë vetes, unë vetë jam Po të ti vetë dole. temperament kështu. Po ti vetë u, u, u. Ja bon e vetes. Unë nuk Ama, mundet me më qit ai mu jashtë vetes, jashtë vetes është E di po, fjo. Mi mi mshua naj sen aty A pa ban me besti ta thoni fort. gjë, fjo. Sot do Po që ato sene si bëjën? Sot do që ai të provokon natën e vitit ri. Ti e ke në dorë me vendosa me dhënë atij kënaqësinë që provokimi i tij ka efekt tek ty apo jo. Ti zgjedh me ia dhënë kënaqësinë e me bën zhurmë e për me i dhënë atij hapësirë me të sulmuar Ai më menon, shumë. veç pak. Ju menoni, ha, gë tash. Ju menoni që ja ku mja punë kënaqësinë. Gëni. Ajo nuk është e vërtetë, se çfarë çfarë po them. Që ajo që po menoni, unë ja kum dhon atij kënaqësinë, unë ata thojnë shumë mirë ja ka bëhe. Ata tjerët atje. Shumë interesant, e di, se e di se ai i ka të lidhta. Krejt çka bën ai i ka të lidhta. Se i ka të Ati lidhta, nuk i i ka. i ka të lidhta. Tash unë e po kallzoj. S'ka dume. Se e, A i ka killafta, komplet. Killafta. Po ti duhet tani veç me to mu qa, se jo me krejt. Të tani ve Kevin na thoshe amoka. Se unë e thoj Po jo, ti asi kur jam sillune. Ama kështu, nëse Amo këti ja ti po mirë. Se ky Kujna? Ky për shembull këtina edhe Edhe ti gabu që veç një sarme se u dash tri për i. U dash tri sarme në gojë për i. Pes, mu, Ose mu. pes. Pes, Ku nise me një sarme ti? Unë i presha një dy a tri. A e sotën. A dim si ta bona për vdet rushit, a vdet rushit që... Që po ke bona? Rushin e kelp. Rushin! A vëdin? Se më tha, e ki rushin ka, rushin ka, hajde ti këtu pak, hajde. Hajde këtu ta jepi pak me ha hongër. Jo, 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 zgucoj, zgucoj, po tutna dhe ke. Po, qashtu i bike, si u tëqe. Se, pas a na di kur thosh, pi as do thu veç i diçka, bike. po dën diçka, o vlo, a po dën qëto me pi? A, s'po dia me marra jo, i ka, i vës në t'lash. Ku mos me tik mëre që sherdhës. Atë natë, për shembull, unë e shumë herë ti din që kente unë me neve. Unë shumë të thonë, le mos të hyq to, le mos të hyq, dëgjoje, kënaqur, a kupton? Se O, ngom, ngom bre ti mu, ngom mu se nuk e kom keq une. Jo, Qërëm, pak po. në do raste, ani, unë e pranoj. Që kjo fjolla është shumë okej. Po Se mundesh qështu me fol me po ta, s'po, e, të s'po mundi ngan, ka qështu. të ngan, ta merr këshillën për bazë, ti kur qartë është në ato tonën, ti bash atëherë duhet me kontrollu veten më shumë ti, se njerëz që ato po ta marrin për dobësi dhe për të Ja, sulmuar më të shumë ti. Se që shtu t'ja u lum krejtve me dasht. Nëse rrin me qitë tempo, me qitë Po nuk, o, a dim se po rrive me qitë tempo, se nuk e kam unë e botën qashtu. Po po rri se kur po bon qato zhurmat qashtu, unë e ti s'ke durim Po- hiç. as pak. Durim, ha? Në këtë pjesë. S'po them me një si karakter, por në këtë Po pjesë. durim, boll kum pas. Po e di që ke Ai pas. me detaj. Ama ajo fakti që ti ke pas për shumë kohë ndoshta gjatë jetës tënde, nuk do të thotë që tash do të mu akumulue me shpërthye. Shprehe ka pak, fol ka pak, se tu bisedu edhe i kupton gjanat ma mirë për veten. Ej, seriozisht si ka shku për shoh banorë që janë vesh. Ka ma A besoj që është më interesu. Veç kur po vjen puna që po pengojnë e po largohen se cili a din të rujt. Që kjo po më pengon, Klodi, se unë nuk jem tip se e dhone pi bjen që ashtut, Ja, ja, kjo po është e duna vërtetë më hinë në atë farë ritmi, A di që, jo se kjo është që, se ashtu e shpjegu tash për shembull që kur po ndodh një debat, shumica për shembull po ruhen, Po ruhen, nuk po shprehin u mendimin s'runa. real që kanë. E shembulli ke sot që unë ja u nxita situatën aty, po bë debat, u përfshin 4-5 persona e sot nisën me qit gjanat vjetra, po që nuk i kanë shpreh kur, i natë mllef e sene. Po këne i bojnë demek që jena shok, e në kretë tjetër në shpi flasin keq, që nuk kanë guxim ma thonë në tjetri. O dhe, Kjo nuk po është në rregull, se kjo pjesë shumë mirë e ka. Po, a po din, e, Ama a tepër si ti. A din pse, se më qërëm që po thonë. Kur don me ta thonë, në mënyrën që ta thot, mundohet me ta thonë mos me gabu, ama kur gjë hiç nuk thot. Po dhe kjo është Që edhe kjo, kanë ma mirë është me lon frikë mu shpreh. gjuha, më konën, qysh me thonë, me pas dinamik bre. Ma mirë është që thotë kjo, po, bani edhe llugë, ama jepe një mesazh, mund të kritikojnë për mënyrën, po pak të mesazhin nuk e përcjell. Zërënishi! Ajo është tepër madhe. Zërënishi pjamaj. A mua dhe me bo zhurmë, mos me... Jo, thash, po zhurmë tepër ose për gjëra kanë një për motive kote jo. A? Fjolla. Si të qebja ose Të të lutem jastik, s'ke kontrolloj çka ka. mikrofonin. Bo bre, qa me bo Veç se Qyra ki pozën. fryje pak. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. mos- Apo mine! Jasha, hop, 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 Hopa! Jash, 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 në sa flok. Flok, Mos u përzi. Po lese me ty. Edhe nga Klodi, a pe kupton tash, krejt. Hello, Eli. Qështu Hajde ma bani ne. Rusha. Antipatik. Rusha, qështu. Fjolla. Shumë simpatik. Të lutem kontrolloj mikrofonin. A mund të Qërëm, Se i kam dorë të lartë. dy, tre, katër. Hej, sa Edhe smart. kush i ta çoj? Edhe mu fjolla. Pa i tutëm. Edhe pse ja ke kesh rushin. Hajde tash, apo tutesh mos qa përfshini fjalë. Ku, ku, ku shtrem.